Muajt tetori ka gjetur bizneset e konsumatorët pesimist lidhur me pritshmëritë ekonomike. Sondazhi periodik i Bankës së Shqipërisë konkludon që treguesi i ndjesisë ekonomike regjistroi rënje të theksuar me 2.4 pikë në muajin shtator, por gjithsesi duke mbetur përsëri mbi mesatarën historike. Ndërkaq treguesi i besimit konsumator mbeti i pandryshuar në shtator në krahasim me një muaj më parë dhe shumë pranë nivelit të mesatarës së tij historike. Komponentët përbërës të besimit konsumator këtë muaj dhanë kontribute me kaje të ndryshme. Pritjet për blerjet në shumë të mëdha dhe për situatën financiare në të ardhmen u rritën, ndërsa vlerësimi për blerjet aktuale në shumë të mëdha dhe pritjet për gjendjen e përgjithshme të ekonomisë në të ardhmen u ulën. Treguesi i besimit në shërbime ka qenë ndër kontribuesit më me peshë në rënjen e pritshmërive ekonomike. Ai ra me 4.6% në shtator, por duke vijuar të qëndrojë mbi mesatarën historike me 19%. Në rënje kontribuan njësoj vlerësimet më pak optimiste të bizneseve, si për ecurinë aktuale dhe aktivitetit të tyre, ashtu edhe për nivelin e kërkesës. Gjithsesi, pritjet për kërkesën dhe nivelin e punësimit në të ardhmen vlerësojnë në rënje nga bizneset e shërbimeve. Pritjet e tyre për ecurinë e çmimeve në të ardhmen janë ulur. Treguesi i besimit në tregti regjistroi rënje më të lehtë me 0.2% në muajin shtator. Aktualisht niveli qëndron 12 pikë mbi mesatarën historike. Në rënjen mujore ndikuan pritjet më pesimiste për punësimin në të ardhmen. Nga ana tjetër, vlerësimet për ecurinë aktuale të biznesit të tyre shënuan rritje të lehtë. Pritjet për çmimet në të ardhmen u vlerësuan në rritje. Të dhënat me frekuencë 3 mujore sipas Bankës së Shqipërisë tregojnë për nivele të larta të gjendjes financiare të bizneseve sipas sektorëve, afër vlerave maksimale përkatëse, megjithëse merr rënje në krahasim me 3 mujorin e dytë.